ligje dhe akte tjera juridike. Do t'i kthehemi disa prej emrave të përveçëm edhe të kësaj kategorie të deputetëve, po i marë për shtypjet e para. Lavdim, u tha që vetëvendosja faktikisht me vota diasporës bëri diferencë dhe kjo i kushtoj me nga 2 deputet më pak edhe partive tjera 58 deputet, diçka që nuk ka ndodhur kur, edhe 300.000 vota për Vjosa Osmanin. Po, mbi 400.000 vota për lëvizjen vetëvendosje, një 5 fishim i votës për një dekadë, nga viti 2010, kër i kishte 88.000 vota, ka arritur në mbi 438.000 vota në vitin 2021, pra një 5 fishim i partijës për një periudhë shumë të shkurt, dhe sa gjitha partijë tjera në këto zgjedhje e përfunduan me një rezultat dëshpërues, rënje të votës në PDK, përgjysmim të votës në LDK, Nisma dështoi ta kaloj pragun zgjedhor dhe AK-ja po ashtu më pak vota se në zgjedhjet e fundit. Pra mendoj se kjo ishte një rezultat më shumë i mëllëfit qytetarëve ndaj partive tjera, për shkak të keq menaxhimit gjatë që e kanë bërë, shkallës nalt korrupsionit, dhe e kam pasur si alternativë lëvizjen vetëvendosje që do të realizoj premtime që i ka dhënë vazhdimësi gjatë 10 viteve të fundit në Kosovë. Po, do më thonë është partia, nështë dhe pak me shtu, që mas leti që një kohë gjatë që do të arritë të formoj qeverinë. Do më thonë, deri sa gjitha subjektet partit e para që kanë qenë më heret, është dashtë dvorën shumë nga votat e listës serbe dhe nga koalicionet e ndryshme, formimi i qeverisë për lëvizjen vetëvendosje do tjetë një proces shumë i lehtë. Mirë po, gjithë shka, pastaj do të komplikohet me rastin e zgjedhjes presidentit, kur nuk do të mjaftojnë votat pa një koalicion tjetër me një subjekt. Pse, apo thu që fillimisht do të votohet qeveria dhe më pas presidenti dhe jo kundërta? Po, mendoj që njëherë shkojnë, do më thonë, konstituimi kuvendit, qeveria dhe duhet të zgjidhë çështja presidentit mas larti deri më 5 maj, kur i s'ka dhënë edhe mandati presidentes në detyrë, ushtruesës detyrës presidentes Vjosa Osmanit. Edhe për këtë punë, po më duket se s'është e qartësuar në legjë dhe edhe ka hapësirë për interpretime, për mos me thonë spekulime, ju. Ka hapësirë, nuk përcaktohet rënditja e institucionet të cilat duhet të themelohen, qoftë specifikisht nuk e thot as ligji e as nuk e thot kushtetuta, por nëse shiqohet, nëse lexohet kushtetuta si tërësi dhe nëse shiqohet hierarkia e organeve që janë të përcaktuara në